Vetëm higjena mund të mbaj larg sëmundjet infektive, të paktën kështu paralajmëron shefi i pavionit të sëmundjeve infektive pranë Spitalit Rajonal të Fierit Ndriçim Bali. Ai tregon edhe simptomat e këtyre sëmundjeve, ndërsa shton se më të rrezikuar nga kjo sëmundje janë punojësit e kujdesit shëndetësor. Rrugët e marrjes së hepatitëve janë rruga orale me anë të ushqimeve të ndotura nga viruset e hepatitit, nga njerëz që eliminojnë virusin e hepatitit nëpërmjet feçit. Dhe këto janë dy lloj hepatitesh, hepatiti A dhe hepatiti E. Janë hepatite të cilat mbrojtja nga këto dy lloj hepatitesh është duke respektuar të gjitha kushtet higjieno-sanitare. Dhe kujdes kur duhet treguar kur u shërbejnë të smurve me këto hepatite. Mjekët ngren shqetësimin në stinën e nxehtë të verës, duke qenë se higjiena e pakët sjell më tepër rrezik për përhapjen e sëmundjeve infektive.